Në dorëzimin e dekretit që i dha mandatin e kryeministrit Malit Azimi Lojgjukanovic u tregua haptazi pa takt. Ujku i vjetër i politikës Malazeze e përdori momentin ceremonial për të mandatuar Dritan Abazovicin si një triumfalizëm, ku nuk e shprehu gëzimin e një fitoreje pas disfatës që pësoi 2 vjet më parë. Dije i tashmë që Abazovic do të krijonte të ashtu quajturën qeverit pakicës, por gjithçka po studiohej se kur dhe si. Koha ishte thuajse optimale, pikërisht në kulmin e agresionit rus në Ukrainë, ku askush nuk e kishte mendje në Podgoricë. E nga ana tjetër, Mali i Zi është vend antar i NATO-s, pra i cilësuar si kundërshtar nga Vladimir Putini. Pikërisht ditën e sotme, Ministria e Jashtme e Malit të Zi, që është ende pjesë e qeverisë së Krivokapiçit, që drejtohet nga një teknokrat i propozuar nga Abazovic, ka përzën nga vendi një nga diplomatët kryesor të Rusisë në Podgoricë. Akuza ka shkelur konventën e Vienës, pra është marrë me veprimtari spionazhi. E kështu i është dhënë 72 orë kohë për t'u larguar nga territori vendit antar i NATO-s. Shumë shqiptarë në rrjete nisën himnet patriotike tallava duke përmendur faktin e rëndësishëm që tashmë Ballkani Perëndimor me 6 vende, 3 kryeministra i ka shqiptar, por është pikërisht ky entuziazëm pa vlerë që i bën dëm kryeministrit tashmë të mandatuar të Malit të Zi. Siç i bëjnë dëm edhe sulmet për politikë provinciale të partive shqiptare në Malit të Zi që e akuzuan Dritanin se është takuar me parti serbe. E gjithë ky mlef vetëm që të marrin një karrige më shumë në këshillat komunale të Tuzit e të Ulqinit, që mbajnë zgjedhje lokale për 2 javë. Por në fakt, Dritan Abazovic, edhe pse ulqinak, dem babadem, nuk është bërë kryeministër i Malit të Zi si politikan shqiptar, pasi ka marrë shumë pak vota në qytetet dhe fshatrat shqiptare. Abazovic ka arritur të bëhet kingmaker i politikës së Podgoricës, duke marrë vota qytetare dhe jo etnike. Pikërisht për këtë, SBA dhe BE e bën partner të ngushtë dhe i dhanë mbështetje të plot për planin që kishte në kokë Dritani me një vizion mjaft të qartë, duke i dhënë shansin partive serbe për të qeverisur Malin e Zi, pa u zhytur në qerthulli nacionalist, duke vendosur via të kuqe, antarësimin në NATO dhe mosprekjen e njohjes së Kosovës. E për ta ruajtur këtë garanci, mori në ndrejtim pjesën e sigurisë së qeverisë, duke emëruar ministrin e brendshëm, atë të jashtëm dhe të mbrojtjes së bashku me shërbimet sekrete. Natyrisht, si partitë serbe, ashtu edhe veti Gjori Zdravko Krivokapi që ra në Gratsk, kur në fakt një gjë të tillë nuk ua kishte ngritur as Dritani e as SBA-t. Abazovic, megjithse mjaft dinak e politikan i shkathët, ju dha mundësim partive serbe që të largoheshin nga epoka e logjikës së Miloševićit e luftës së Bosnjës, duke i dhënë shansin për të krijuar një politikë qytetare multietnike. Madje siç tashmë dihet, urdhrin për të çuar kreun e Kishës Ortodokse Serbe Patriarkun Porfirie dhe Mitropolitin Joanikie me forca speciale në Çetinj, shtatorin e vitit të shkuar, e ka dhënë dhe Dritan Abazovici. Edhe pse u sulmua fuqishëm nga shqiptarët dhe Gjukanovic, Dritani mori përsipër një risk politik, por të shmangte një incident të rënd që mund t'i vinte bombën Malit të Zi. E pikërisht me këtë lëvizje amerikanët pante kreu i Uras një talent politik që më pas e çmuan, duke i thënë se ka ardhur koha për të marrë në dorë Malin e Zi. Një post që në shtatorin 2020 ja ofroi edhe Gjukanovici, duke i ofruar mbështetjen pa kushte të deputetëve të tij. Por Abazovic nuk pranoi dhe preferoi ta bëj vetë gjithçka, duke drejtuar edhe mocionin kundër qeverisë ku ishte zëvendës kryeministër. Gjukanovic tashmë ja ka dhënë mbështetjen pas presionit të SBA-ve dhe Gjermanisë me kushtin e Dritanit që ai të largohet përfundimisht nga politika aktive. Roli i Abazovicit është shumë i rëndësishëm, pasi nëse do të ketë sukses, mund të sjellë një risi në tërë politikën shqiptare, ku bashkë me Albin Kurtin mund të provokojnë edhe rinovimin e elitës së kalbur të Tiranës. Por Dritan Abazovic çdo ditë të tij si kryeministër i duhet të ecë për mbitel, pasi që sot kanë nisur protestat e zhurma e partive serbe. Për këtë Dritani po lufton për të marrë në qeveri edhe Partinë Socialiste Popullore, një parti filoserbe që e ka drejtuar dikur i vali i parë i Gjukanovicit, Momir Bulatovic. Një parti filoserbe që e njeh pavarësinë e Malit të Zi dhe është e moderuar në qasje nacionaliste. Dritanin për këtë mund ta sulmojnë si antishqiptar, por fakt është se një qeveri e Malit të Zi nuk mund të jetë totalisht kundër gati 35% të popullsisë së vendit siç janë serbët, por asaj duhet të ketë ura të forta me ta. E me që Edi Rama e ka shok Vučićin, bën mirë ta bindë që tani, në mënyrë që Beogradi të luajë rol konstruktiv në Podgoricë e të qetësoj me njëherë skifterët e ti në Malit të Zi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.